Rreth 4 miliard lek do të jenë të ardhurat në buxhetin e shtetit nga taksa 13 lek për litër për gazin e lëngshëm. Ky është parashikimi ekspertëve të fushës, por sipas tyre nisma ligjore përsëri lë shteg të hapur për abuzime, si pasojë e taksimit të diferencuar të gazit për automjetet dhe atë që përdoret për konsum familjar. I të njëjtit mendim është edhe opozita. Ajo pjesë e gazit lëngshëm të naftës që shkon për ngrohje nuk do të preket. Do të jetë në varësi të çmimeve ndërkombëtare. Do të ndërkohë në posedusit e atyre automjeteve të cilat janë o me gaz benzin o me gaz. Është natyrshme që përgjegjësia në këtë rast u mbetet autoriteteve ose po themi të gjitha atyre agjensive kontrolluese. Mund të ketë abuzime përderisa i njëjti produkt do të ketë shkallë të ndryshme fiskale. Rreth panjer do të vazhdojë të rrisat e informalitetit. Është shumë e vështirë ta ndash ti që çfarë gazi përdoret për makinat dhe ku do të përdoret për qytetarët për ngroja. Për ekspertët, taksimi i gazit është një efekt që vjen si pasojë rritjes së përdorimit të tij si lëndë ndjekse motorike dhe luhatja e çmimeve do të bije në këtë sektor. Vetëm në pikat e karburantit të cilat shesin autogaz, ajo sasi do të taksohet me 13 lek për litër. Pra ajo do të ketë një të ardhur të mirë që mbet fjalë me sadion rreth 0,4 miliard lek të reja të ardhur në buxhet. Çmimi i gazit sipas ekspertëve për shërbime të qytetarëve do të varet nga bursa. Sipas tyre çmimi në rajon ka tendencë ulje vitet e fundit. Përdorimi i gazit të lëngshëm në vend një vlerë të 112 deri 120 mijë ton oil ekuivalent.